Gatimin tonë. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Besoj ato lulet e bacës sonë janë I nisim vet, vet. Bace Cila është cilë tani? Tani këtë doni. Kjo është e kripur, kjo është e ëmbël. Po. Tacos klasike greke. Jo, Ua, iku tortilla. S'ka gjë, e mbaj me gisht i kam durët e pastra. Ua. Ha, tash janë na dërsh iku tortilla. Ha, e gjerda Allah hile. Pa të mbroj kripën. Marri. Urdhoni, urdhoni, urdhoni. Sysh. Hani, pini. Opa, op, prit, ha, se si jotja. 20. Që keni pak në... 20. Po tash kjo ftohë, nxeu, ftohë një 8 herë edhe ç'to është problemi. Teknikisht, nuk e keni... Qa është edhe qështu hahet kjo? Ashtu. Ah, më fal, kemi hedhur dhe pak limon, kjo për ta balancuar shijen. Për ta limonizuar. Unë mendoj se është interesante, nuk e di se si E shëniu. është për shijet e juaja. Për neve është shumë e mirë. personale, ne mundoham ta bëjmë për familjen tonë, prandaj quhetëm e diela në shtëpinë tonë, se kemi bërë vetëm për familjen tonë, s'ka problem. Na falni. Pak e thotë, po ma mirë ma pak sheqer. Të dy do t'i provoj. Të dy t'i provosh. Edhe me këtë, s'ka problem. Mirë, shishme. A, filloj fitu. Më këto në cojnë, më zë. Është modeste, si ne, edhe se familja jonë. O, zoti ma, që është ajo? Faleminderit Tagani. Faleminderit Tagani, we Not a love you. problem, baby. A me një euro neve të cemi. Ik, ma ik. Sa mu ti. Di e di. Ma, zot, o, zot, një pak sa ma zë shkëqërja. Ti ke 96. Jo, jo. Rregullo mikrofonin. Qa ke bërë këtë? Ajo ka majonez, lakër të bardhë, pulë edhe limon. Me majonezën e pak një tepru pak atë. Hajde, ulu, ulu. O, na fije. Na vije! Tunde ti bekun, tunde me stile zonë dhe Tunde ti beku na fje! Tunde ti beku! Hajde, na fije. Beku na fje! Hajde na fje, ti beku! Ec të lutem! Tunde... Po është këtu, po është qenë? Se na kjo është, Nikol, ju lutem fillojmë me vlerësimet. Dojnë e konare, nga tunde Seline, Vetëm mojmë me. Atëherë ju lutem vëmendje se është momenti i vlerësimit. Nëse ka mundësi. Provova, provova të dyja, do i jepja një 8, sepse është basic, po është ka shije, përshtaten ingredientet me njëri tjetrin. Faleminderit. Patjetër. Për prezantim pjate, unë kisha shku 9. U hap tortilla. Më pëlqen mënyra se si e kanë prezantuar. 17, po. Që e këtë këtë rolë me një. Produkti i Taganit? Kreativitetin. Ah, Kreativiteti i pjatës. I kena Tu e dila në shtëpi me lulet e bacës sonë. i bëjmë katër. Jo, japini E lënë ta ndryshim. 6.5. Kena të trotë. Jo, ky maksimum 7. Si brikena në gjysë, 7 e gjysë, 8 e çerek. Sa the 8 9 sa? E fundit 70 edhe 77. 24, 24. Edhe e fundit ke Po, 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 po. Shpjegimi prezantimi. Po, i produktit. 24. Shumë mirë. Prezantimi e tha. Jo, tha të pjatës. 8 9 7 keni deri tash. Tani është i produktit. Edhe e produktit mirë është. Po i produktit E Tagan. 77. 31. 31 janë totali. Faleminderit.